të rinj e të reja, student e studente, miqë të dashur përfaqësues të gjeneratës, të majtë, të djathtë dhe pa parti. Të hënën jemi të ftuar në sheshin e protestës përpara parlamentit. Kjo thirrje nuk vjen vetëm nga Partia Demokratike, por nga nevoja e vendit për të ndalur qeverisjen e sotme dhe për të hapur një rrugë të re. Kjo thirrje na vjen nga padrejtësia e thellë ku gjysma e shqiptarve janë në mjerim, ndërsa antarët e qeveris janë më të pasurit në rajon. Kemi vetëm dy rrugë, ose dorim me duar në gjepa dhe do malkojmë lokaleve, ose do ngrijemi dhe me energjin ton pozitive të sjelim sa do pak ndryshim. Koha është tani, o sot, o kur.